Përshëndetje Migena, në fakt më shumë se sa 240 minuta janë konsumuar në gjykatën e posaçme kundër krimit të korrupsionit, aty ku pritet të shpallet vendimi për të konsideruar ndosjen e kokainës së Maminës, si plot 613 kg janë sekuestruar nga policia shqiptare vitin 2018 në operacionin e etiketuar Lesno, bora e fundit, ndërsa vazhdon arbër çeket ketë njëjtin qëndrim. Reporteri Zion ka mundur të zbardhë mbrojtjen e tij në plot 32 minuta përpara gjykatës, ku ai ka dhënë disa versione, por gjithashtu ka përdorë edhe ironi. Ai ka një tezë të fortë ku shprehet se prokuroria ka dekonspiruar operacionin për të mbrojtur trafikantët e vërtet. Unë jam një biznesmen i ndershëm, është prej arbër çeka, merrem vetëm me tregtinë e bananës dhe nuk mund të punoja unë 20 orë në ditë, kur nga ana tjetër kisha miliona euro kokainë. Po ashtu ai shprehet se nuk mund të kursente para, duke zgjedhur një bilet më të lirë udhëtimi nga Tirana drejt nga Prishtina drejt Gjermanisë dhe jo nga Tirana pasi kushtonte më shtrenjtë. Nga ana tjetër ai ka hedhur një tezë të fortë ku shprehet se si është mundur që Guardia di Finanza në Itali nuk gjeti drogën, por e gjeti palë shqiptare e cila bëri vetëm një gjë sipas arbër çeka, dekonspiroi operacionin, ndërsa nga ana tjetër Guardia di Finanza sipas arbër çekait ai nuk mund t'ia hidhte, por ajo kishte montuar aty një kamerë në kontenierin e bananave pikërisht për të kapur boset e vërtet të drogës, por kjo kamerë sipas çekait u hoq nga prokuroria e policisë shqiptare dhe në fund u hapën kontenjeret në magazinat e ti dhe pse aty do të shkarkoheshin vetëm bananet. Disa javë më parë, reporteri Zion po ashtu ka transmituar ekskluzivisht pamjet ku në afro 15 minuta është i gjithë operacioni ndërhyrjes në magazinat e Arbor Garden, që nga momenti i mbritjes së trailerit apo kontenjereve me banane deri tek arrestimi i punëtorëve, pasi Arbor Çekaj ishte në Gjermani dhe aty u ndaluan Armando Pezaku, shoferi i trailerit, dhe Donaldo Lushaj, të cilët po ashtu mbajnë version mohues, ndërsa nga ana tjetër pritet që gjykata e posaçme kundër krimeve korrupsione dhe tre gjyqtarët, Leva Deda, Ilirian Aldashi dhe Daniela Shkira, të shprehen me një vendim, ndoshta për afro 30 minuta ose 60 minuta do të kemi dhe vendimin final pas më shumë se 2 vite hetim dhe proces gjyqësor për kokainën e 613 kg në sasin për 613 kg, e cila vinte nga Amerika Latine me destinacion Shqiprin, por nga ana tjetër Arbër Çeka shprehet se po, destinacion Shqiprin, por nuk jam unë peshku i madh dhe duhet ta gjej prokuroria se kush është posedusi i kësaj lëndë narkotike dhe sasi jetë konsiderueshme. Po, Migena. Po, pala akuzuese, çfarë qëndrimi ka mbajtur përballë kësaj seance, Arsen? Prokurori Ervin Kondili, i cili ka ndjekur këto hetime, shprehet se edhe me ndihmën e partnerëve është arritur zbulohet kjo linjë e rëndësishme e trafikut ndërkombëtar të narkotikëve dhe ka provat mjaftueshme për përfshirjen e Arbor Garden në këtë proces apo në këtë linjë dhe në këtë biznes të ilegal, po ashtu ai shprehet se Arbor Çekaj është vënë në dieni për ndërhyrjen e policisë dhe ai është larguar për të shmangur arrestimit. Kujtojmë këtu që Arbor Çekaj u ndalua në Gjermani, më pas u bë edhe një proces i gjatë gjyqësor atje për të u ekstraduar dhe me pëlqimin e tij së fund me u ekstraduar në territorin shqiptar. Pa. Për gjatë paradites së sotme ka pasur një detaj interesant, në fakt ky proces ku Arbër Çekaj për më shumë se sa 3 seanca e shtynte mbrojtjen duke kërkuar me patjetër praninë e mediave në seancë, por edhe kjo kërkesë e tij ditën e sotme u rrëzua nga trupi gjykues me argumentin se për shkak të masave të pandemisë COVID-19 media mund të ishte pranishme, ndërsa ne kemi mundur të sigurojmë audion e seancës ku ai jep versionin e tij për gjithë akuzat që ka bërë prokuroria. Ndërkohë, prokuroria e ka thënë se sa vite burr kërkon për tre të akuzuarit e dosjes së kokainës, Arsen? Në total janë afro 35 vite, ndërsa për Arbër Çekaj me gjykim të shkurtuar kërkohet 14 vite, por ai kërkon lirimin e menjëhershëm me pretendimin që nuk ka lidhje me trafikun e drogës dhe gjithçka ishte e sajuar, pasi ai nuk ka porositur as kontenjerin, as trailerin, as anijen me cilën është kryer transporti, por ka porositur vetëm bananet për cilat po ashtu ka sjellë si provë dhe faturat, ndërsa nga ana tjetër sipas prokurorisë kjo është pjesë është një skemë përdorur nga një grup kriminal, pjesë e cilës ishte Arbër Çekaj, Donaldo Lusha dhe Armando Pezaku, për persona të tjerë për cilët hetimi vazhdon ende të jetë i hapur. Arsen, të falenderoj shumë për raportimin që përcolle drejt për së drejti nga gjykata e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit, sa po tjepet vendimin e lidhje me këtë që është tje do t'jemi sërisë bashku, ishi me kolegun Arsen Rusa.